Mirëmbrëma, mirëmbrëma gjithë, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur drejt për së drejti. Në MCN në këtë ditë të dytë të kësaj jave të parë të këtij programi, i cili shihet jo vetëm në kanalin 38 në tokësor dhe në digital satelitor në kanalin 48, por në këtë moment ndiqemi dhe live stream si mënyra më e mirë e komunikimit në rrjetet sociale. Do të kërkoja nga kolegët në regji lutem të më uli pak volumin në kufje, për më tepër që do të jemi natyra shumë sportive sot, sepse e Marta është një ditë e cila në këtë program do të dedikohet komuniteteve të veçantë. Zakonisht kur flasim për komunitetet kemi parasysh komunitetet në nevoja etike, siç mund të jetë komuniteti rom ose ata të cilët vuajnë nga deliranca e majorancës duke krijuar probleme tek minorancat, për shembull si komuniteti LGBT e të tjera e të tjera. Por në fakt ka grupime të mëdha, të cilët funksionojnë si komunitete ose për shkak të profesioneve të tyre, ose për shkak të mënyrës dhe rregullatorit që kanë vendosur ata bashkë dhe kanë një rregullore dhe një mënyrë dhe një stil jetese që është i ngjashëm me gjithë botën. Për shembull, motoristët të cilët ndeshin rrugët e Harley Davidson kanë një fjalor thëtyrin që pavarësisht se ku do takohen në të gjithë cepat e globit, përshëndeten njësoj dhe kanë të njëjtin stil jetese. Një nga komunitetet që shpeshherë ne krenojmë me ta, kujtojmë gjithmonë të jemi krenarë, të këndojmë himnin shqiptar, vetëm kur këngëtarët shkojnë në festivalin evropian, ose vetëm kur sportistët të fajsojnë Shqipërinë në garat e rëndësishme kombëtare, deri atëherë jemi gjithkohës kuqezi, ne me ty, ti me ne dhe kështu me radhë. Kur vjen puna për një mbështetje të drejtë për drejtë, aty pastaj duket sikur po Shqipëria është një vend i botës së tretë, po ç'mund të bëjmë më shumë, po kostumi i Shqipërisë kaq në rri, dhe pastaj ankohemi kur ata ikin jashtë, garojnë për vende të tjera, sepse kemi harruar që në fund të ditës kënaqësia përveç se kombëtare është edhe pak kënaqësi individuale. Aq më tepër kur vjen puna tek sporti. Sporti është një profesion me skadencë, sportistët nuk mund ta ushtrojnë profesionin e tyre derisa të dalin në pension, në të 65-at apo në 70-at e tyre. Kështu që nuk ka gjithmonë kohë edhe për të pasur interesin kombëtar, po edhe për të pasur rritjen profesionale të vetvetes. Është shumë kënaqësi për mua që në studio sot të jem me dy këtyre u thonë ish kampion, por në fakt për ne kampion janë prapë, sepse kanë rezultatet e tyre të mundit edhe të gjithë angazhimit të tyre në jetën sportive, që duam apo s'duam ne, e ushtrojnë apo nuk e ushtrojnë ata profesionin e tyre me kohë të plot, apo me protagonizëm, ata vazhdojnë të mbeten kampion, dhe është shumë kënaqësi që me mua sot në studio është një mike e shtrenjtë e vyer e studiove televizive përfshirë dhe imja, Klodiana Shala, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, dashur, emocionove dhe tani po kujtohem i fjalë më dhe që kemi dhe neve gazetarë shumë profesionistë me të vërtet i kapin ato telat, si që themi në nga Tirana, që duhet. Sidomos nga Tirana, aty, kur kap një cepat aty nga Tirana, aty pastaj bëhet akoma dhe më bukur dhe një ish kampion i mundjes, i cili kur erdi, thash, po me ju vas në fund agresiv do të se ju të jithë në toku një lëbizje sa e shuzreni. Mi broma mirë se erde. Përshëndetje. Është shumë kënaqësi që jemi bashkë edhe më vjen shumë mirë që Klodi ruan, do me thonë, është kjo puna e komunikimit jo verbal, Klodi, që nëse shikon, vetëm do afrohesh pak në mikrofon të lutem, është kërë shikon dikë të veshur kështu, në mos si sportiste e konsideron natyrë sportive. Kështu që ne edhe me mënyrën se si prezentohemi në publik, japim një mesazh të caktuar se cilët jemi dhe çfarë profesionale. Një shembull dikur në vitet 96-97, 2002 me një fjalë kur unë rrallëherë mund të shkoja në lokal me shoqet e mia kur vija nga grumbullimi dhe isha gjithmonë me tuta dhe më thonin do na fliqesh si ne me tuta dhe me atletë do vish në lokal. Tani kanë fillu këto vipat e mdhenjë, pramë të shëndjel me tuta. Dhe të loguar, gjithande. Me që jemi tek, nuk duhet ta nisja kështu, i lutem kolegët në regji, po me që Klodi thot, kam shkuar shumë rallë në lokalet e natës, Klodi unë të ftoj të shohësh një insert. E kisha menduar pak më vonë, por me që jemi këtu dhe ti ma preke vetë këtë punën e disiplinës, mund të shohim pak insertin për Klodiana Shalën, ju lutem. Edhe pse tashmë nuk është më pjesë aktive e sportit vrapimit, ajo mbetet padyshim një nga figurat që na ka bërë krenar në përfaqësimin e vendit në lojrat olimpike. Klodiana Shala është atletja që ka thyer më shumë rekorde kombëtare dhe ka fituar më shumë medalje. Ajo është kampione shqiptare dhe rekordmene absolute në 50, 100, 200, 400 metra dhe 110 metra. Disiplina për e-sportisteje e ka kushtëzuar për shumë momente të jetës sociale, përfshirë jetën e natës apo pushimet e gjata. Nuk është shkëputur asnjëherë përfundimisht nga sporti, pasi jep kontributin e saj në përmirësimin e shëndetit të mirë e njerëzve që trajnohen për saj, si edhe është aktive në çështje problematike që lidhen me sportin. Për të,
nuk ka asnjë justifikim mënyra se si qeverit ndër vite. Kanë trajtuar sportistët dhe kanë një angazhim real në propozime konkrete për përmirësimin e cilësisë së jetës dhe veprimtarisë së sportistëve. Dalë prapë Tiranë, se ma bënë e mishin kokra, në sa ta mund e shkrejta, që më emocionohë dhe kaj shumë. Ke kaluar pjesën më të madhe të rinistën dhe të parë, se në pjesën e parë të rinistë kemi kaluar, pjesën e dytë po e kaluem tani, duke hequr dorë nga shumë gjëra që vajzat e moshës tënde, apo djemët e moshës tënde, do flasim dhe me Saidin pastaj, bënin. Pra juve nuk ja keni lejuar dot vetes të gdhini rrugëve të bllokut, të pini, të mos flini, të eliminoni stërvitjen një ditë edhe nëse mund ishte ftohtë apo nëse mund ishte shi apo gjëra të kësaj natyre. Së pari dua të di, a ja vlet jo Klodi? Shpeshherë ma bën këtë pyetje se siç dihet që neve brezi jon ka qenë një nga sportistët që me të vërtetë kena pas oferta shumë të vëra jashtë nga shtete shumë madhore, por në brëndësi neve jemi pak Në fakt, sot po flisja me një shoqen time, gazetare Suela, që po thonte, neve na kam su baba dhe nona, familje, që neve kudo jashtë ku të shkojmë, ne duhet kthehemi në Shqipëri kontributin tonë. E gabuar apo e pa gabuar, unë mendoj që tani është ka qenë e gabuar. Unë personalisht, nuk e di se që a thotë se iti, po unë personalisht e me gabuar duke parë që kushtet tona ka qenë mizerabël, si që the dhe ke lidhur shumë bukur që Unë 20 vite karierë, 23 vite karierë, 15 vite kam fletur në orën 9 të darkës dhe am zyuar në 7 të mëngjesit. 15 vite nuk kam bërë as edhe një ditë pishina apo plazh. 15 vite nuk kam shijuar as edhe një darkë apo një drekë që mund të jesh me familjen dhe shumë e shumë sakrifica të tjera. Dhe pjesa e vlerës tani që ri dhe pavarësisht që moshë ka hypur, unë them jemi akoma të 30 vjeçët, por Them që ka qenë një sakrificë arsyeshëm shumë e madhe dhe sakrificë e bërë kot në këtë vendin ku ne jemi sepse shoqyrë Zotit që filluam punë mbasi lam karrierën sportive, kemi lënë 30 të sa vjeç karrierën sportive. Është një janë sporte të cilat super sakrificë dhe tani kemi filluar dhe në disa emisione që un kam qenë live, siç e the edhe ti më parë që un gjithmonë kam qenë zëri sportistëve dhe do jem gjithmonë zëri sportistëve, sepse nga sporti jam njohur dhe nga ai do vdes. Çfarë do lëgjoj që të bëj në jetë, unë nga aty do dal, gjithsesi do krenohem dhe mua më bie që të dal në pension 80 vjeç, besoj, sepse nuk kemi as edhe një ditë kontribut. Që këtu neve gjithmonë e kam thënë ne jemi emigrant në shtetin tonë në të zezë. Pasi kemi marr pjesë në 4 olimpiadë, ti 3, 4, 4 bashkë me atë po. Kemi marrë pjesë në 4 olimpiade, kemi marrë pjesë në shumë europiane botërore, në lojrat mesdhetare, ballkaniada, medalje pa fund, dhe ne nuk kemi asë një ditë kontribut. Që do me thënë gjithë luftojnë për pjesën e pleqnisë. Ne pleqninë e shkret, nuk e di deri kur do ta kemi. A ka ndryshuar kohrat Said, do me thënë, a ka qënë fati juaj i kesh që keni qënë në kohën e gabuar, në vëndin e gabuar, me talentin e dur, sigurisht, apo... Që nga ajo kohë deri më sot, se nuk kanë kaluar dy shekuj, se vite kanë kaluar, vazhdon të njëta situatë. A mund të motivohet sot një sportist, një sporteve individuale, një peshngritës, një mundës, një atlet, për të marrë me këtë punë, apo për të marrë me këtë angazhim, apo për të na bërë krenar, se kjo pjesa e krenarisë më çmend dhe nuk e kuptoj se çfarë kontribute mund të kemi ne për së largu për sukseset tuaja, apo kjo është një histori tjetër. Sparon të falenderoj për pyetjen, po ti bëre një hyrje që prata që kanë vesh, lodrat bien. Ishte fund dhe mbarim i një situatë që është dramatike sot në Shqipëri, nëse flasim për sport, dhe pyetja jote është me vend që aja vleti, dhe për bëj një krahasim, po flas nga vitin 95 që unë e kam filluar sportin, dhe sot në 2021-in, sporti është harruar, përveç është harruar, është lënë totalisht me një anë, është mos mund ta them më sakt, është në ditën e saj më të zezë. Sporti individual. Sporti, po shikoj, ku flasim për sport, domethënë sport individual, sepse futbolli është një industri në vetë, dhe nuk besoj që klasifikohet te ajo që ne përfaqësojmë si sport individual. Por e them mirë që një sportist është ambasador i një shteti, ambasador i një vendi. Dhe një mesazh i një sporti është jashtëzakonisht shumë më i madh se një politikan, një kryeminist apo një presidenti.
dhe ndodha ajo që ti e the që kur ne vim me medalje, dhe ka ndodhur. Ka dalë në raport, na kanë pritur. E tufa me lule, kaq. I milan harres. Sot sot që po flasim, sporti ose sportisti nuk ka një status. Që do të thotë? Sakrificë e një e gjithë rinis, asaj që Klodi tha. Dhe mbas gjithë kësaj sakrifice ne jemi në rrugë madhe. Dhe është për ta marrë keq që videoja e fundit që bëri buj në rrjetet sociale është ish peshngjisit, ish kampionit Ilies Uli. Dhe ishte një mesazh i qartë që ky vend I ka harruar ata që kanë kontribuar për këtë. Said edhe Klodi, po mirë atëherë, kam një pyetje sportistët. Nga presin ndryshime për komunitetin e tyre nëse nuk vjen propozimi nga sportistët? Ja, për përndisë. Shiko, unë sot jam presidenti I Federatës Shqiptare të Mundjes. Kam derën tim si një ish sportist, trajner dhe drejtues. Edhe sinqerisht e kam marrë këtë përgjegjësi me dëshirën e madhe që mund të bëj dhe mund të kontribuoj këtë sport. Po ndodh kjo që njëri vetëm s'mund ta bëjë, politikat e sportit, politikat e shtetit mund ta them me të madhe që kanë dështuar dhe kanë rënë sepse s'kanë ekzistuar asnjëherë. Po flasim për një ministri sporti që kemi një zëvendës ministra që fatkesisht nuk mund marrë I përsipër asgjë dhe nuk mund të përfundojë asgjë. Kemi një ministri sporti ku është pa drejtori I sporti. Domethënë, ne përfaqësues të sportit dhe sportistët sot nuk kanë një ide ku trokasin. Do të sot vinë nga një takim me zëvendës ministrin. Dhe fatkesisht domethënë është situata reale që edhe ai vetë pranon. Dhe ka një paradoks tjetër për të kuptuar se sa poshtë ka rënë shteti. Sot është për të falendëruar punën që bën bashkia në aspektin sportiv, sepse kjo është një profil që I përkas. Është 1 miliard lekë në vit që jep për sportin për shumë sportet e Tiranës. Dhe e dini sa është buxheti I gjithë shtetit për gjithë sportet? Është diku te 850 apo 900 milion lekë në vit. Për gjitha sportet. Për gjitha sportet. Po kjo është një fakt I gjallë për të treguar që këta që janë, ata që kanë qenë, nuk kanë bërë dhe s'po bëjnë asgjë. Kjo është një këmban alarm. Sa I prezeni ka rezultatin më të mirë, më duket se ti ke rezultatin më të mirë ndonjëherë në një garë ndërkombëtare, po kampion botë? Në kampion Europë, I tretë I botës, I tretë I Europës, përfaqësues në dy olimpiada për Shqipërinë dhe një për Australinë. Dikush se un kam përfaqësuar Australinë në lojrat e fundit olimpike, edhe kjo ka një histori vetë pse e kam përfaqësuar. Në kohën që unë zgjodhet largohem nga Shqipëria, ishte sepse Said Prezeni u mbyll dera palestrës. E kuptoni, po flasim me dy njerëz të cilët thonë na emocionove Kozeta me këto që thua dhe shkrua, ndërkohë unë të djathtën time kam dy kampion me histori, unë kam një nën kampion bote këtu. Sa I të dua të dëgjosh shkurtimisht atë që ne kemi lexuar për ty nëpërmjet teje, edhe pse historia për ty është shumë e madhe. Shohim bashkë një histori të shkurtër për Said Prezrenin. Said Prezreni është kampioni pa diskutueshëm I mundjes shqiptare. Arritjet më të mëdha në kompeticionet ndërkombëtare I ka shënuar në 2002-shin, në medaljen e bronzë në kampionatin Europian për të rinj, që u zhvillua në Tiranë në peshën 54 kg. Në 2007, e zënë vendin e tretë në kampionatin botëror të të rriturve të zhvilluar në Baku, ku konkuroi në peshën 60 kg. Gjithashtu është shpallur nën kampion Europën në Dortmund të Gjermanisë. Veç këtyre arritjeve, Prizreni ka në CV-n e tij edhe titull kampion dhe nën kampion në Bundesligën elitare gjermane. Fal potencialit të tij dhe njohjes, Prizreni ka lobuar fort edhe për mundës të tjerë të kombëtarës shqiptare, si që ishte rasti me Egzon Shalen, edhe ky një sportist me perspektivë. Tani, si mund të mbyllë dera e palestrës këtij djalit? Është mbyllë disa herë. Fatkesisht edhe me djalin kemi një histori vetëm që I është mbyllë dera dhe me të madhe, dhe fatkesisht, domethënë, mua sinqerisht më vjen keq që vim në një mision që është për të admiruar për nga mënyra dhe për nga vlera që ka, sepse sot jetojmë në kohë shumë vështira dhe sporti është një nga ata pjesë që bën diferencën në këtë kohë pandemie, por që I është mbyllë.
jashtë mbyllë dhe fatkesisht ne jemi këtu dhe flasim vetëm për atë që na ka ndodhë dhe atë që ka s'po ndryshon. Dhe sinqerisht që vetëm se të flasim për të promovu si që ishte rasti e Gzonit, apo si që është rasti i Riglendit, apo i Parisit, apo i Orgesit, apo disa sportistëve tjerë, ne flasim për këto probleme. Dhe që ndodhë? Ndodhë që ne nuk kemi figura për ato djem që djersisin, ata që kanë derë djersë për nesh, nuk promovohen dhe nuk afrohen mod eksporti. Dhe kjo për vetëm në arsye sepse nuk kanë një derë, nuk kanë një mundësi. Dhe duke qenë se në gjithë të vite sakrificë, ata janë detyruar të vazhdojnë një dhe nga fillimi. Dhe kjo është fatkesia e një sportisti, mbas një karriere gjatë, ata duhet të nisin një dhe nga fillimi, sepse e gjithë kjo sakrifice, e gjithë kjo mund nuk njive dhe nuk vlerësohet nga ishte. Dhe 32, 33, 34 vjeç është vonë të nisësh një jetë nga fillimi. Është shumë vonë të nisësh një jetë nga fillimi. Dhe është maksimalja që ti do lesh dhe karrierën, no? Pak e kam kapur 33, 34. Unë 33 e kam bëllur për. A që kam bëllur. S'ka pas një tjetër aty, pra ndaj mbetet i klonë, të dejnë të 33, ja, në vitet e Krishtit. Ja, 33 dhe sa operova në shtukurizorë në Londër, ka që ishte fatkesia ime, pra ndaj. Klodi, sporti, muzika, artet, kanë atë qëllimin edhe për të edukuar një brez dhe për t'i bërë të rinjt, edhe të rejat, thjesht njërës më të mirë njërë. Absolutisht. Pastaj ka pak rëndësi nëse kemi talente në fushat të ndryshme. Presidenti i Komitetit Olimpik, gjithmonë neve kur shkëshim në lojrat olimpike, në thonë jo të gjithë dhe jeni kampion. E rëndësishme është pjesëmarrja. Jo të gjithë dhe jeni kampion. Gjëja më e mirë është të marrit me aktivitetin fizik dhe të marrit me kulturë. Prandaj shpeshherë është thonë dhe e themi që dhe unë gjithmonë them që kur me të vërtet media dhe gazetarët bëjnë emisione për sportin dhe për artistët të talentuar dhe për karrierën që ato kanë bërë, është një pasqyrë për rinin që si ne duhet t'i edukojmë se si ne duhet t'i ushqejmë. Këto rini që të jenë larg, s'po themi larg diskove dhe larg, po janë pjesë argëtimit që na duhet të gjithë dhe kemi ne dëshirë të shkojmë. Por është disiplina më e mirë, gjithashtu është dhe siç po kalojmë në këtë me koronën, kush është vaksina më e mirë, është aktiviteti dhe të ushqyerit me aktiviteti fizik, kjo është vaksina më e mirë në jetën. Kështu që nuk ka marrë njëri shpeshherë them dhe vazhdoj ta them që ne patëm dy mesazhe në jetë për ne shqiptarët, se për shtetet e tjera nuk kemi se përgjegjësi për me fol. E para ishte tërmeti, që shumica miliarderve tonë, që fatkesisht janë shumica që nuk kanë bërë asgjë në jetë, por thjesht kanë lekët, dolën me vrap, ca dolën me peshira, ca me mbathje, ca me pantallona. Ca pa fare. Ca pa fare dolën me vrap. E dyta, pandemia. Pandemia, korona, lanë lekët në për aviona, në për helikopter, shqyrë zotit ne që jemi për mbjetes, pak në kalovi në la mirë, sëpse kemi bërë aktivitetin. Në tregoj që kjo është një sëmundje që nuk pyet nëse ti e i pasur, kjo është jeta, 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 jeta. Pra ndër është disiplina në jetë, jo vetëm thjesht të marit aktivitet dhe të ushqyrit mirë, kur ne gja jemi rëndë, jemi kesh. Sa e ti drejton tashmë federatën, duat jeshtë shumë i sinqertë, pavarësisht detyrës dhe angazhimit që ti ke, thellësisht, shpirtërisht, brenda vetes tënde. E uron vërtet një të ri që të merret me sportin individual, por në rastin konkret me mundjes atë e njeh shumë mirë. Duke njohur terrenin, duke njohur gjithë këtë problematika, a nuk duket se nga gjitha këto që thua, duket sikur i bën dëm po tash të merret me sport, ndërkohë që është i pamotivuar. Jo, unë nuk do thaja këtë, në fakt unë tregoj një realitet që e kemi përjetuar. Dhe fakti që në këtë rrëdhet me gjithë të peripeci, me gjithë të mangësi, me gjithë të stërkamësh dhe do e quja, unë prapja kam dalë dhe i diku, dhe thëmë që duke promovuar 1, 2, 3, 5, 10 sportistë, mendoj që Shqipëria e ka potencialin. Dhe fakti që unë vazhdoj dhe jam në këtë detyrë, është sepse besoj, realisht. Do thushti, ky besim jot ka një referencë, ka varet diku. Shpresa është e fundit që realisht jam shumë i dëshpëruar për nga mënyra se si po shkon ky lloj procesi, se si po shkon ky moment për sportin. Por u thash jam i bindur në vetvete që duke qenë se kemi një potencial të ri, kemi një potencial djemësh realisht i ka ndarë shenjat. Dhe ndjej një keqardhje që të mos jesh pranë tyre,
ndjen një obligim moral, është diçka që unë kam vujtur dhe kam dëshiruar shumë, dhe kjo është vetëm një mënyrë dhe vetëm një arsye pse më mban akoma ti shërbej këtij sporti. Dhe përveç se ne i shërbejmë, ne nuk përfitojmë asgjë që të jemi të qartë të bijes. Është një energji e madhe, është një konsum i madh miqësor, shoqëror, dhe kjo për vetëm një arsye për të shërbyer këtyre djembe. Mendoj që nuk duhet ta humbasim shpresën, mendoj që nuk duhet dorëzohemi. Për faktin sepse kohët ndryshojnë, por sporti është një linjë që në të vërtetë ka për të shoqëruar të gjitha brezat, të gjithë politikanët. Gjithsesi, vetëm nuk do mundesh, sepse nëse unë mendoj që është me shumë pak gjë, absolutisht që sporti do rritet, sepse vetëm e gjë është me sponsorizime. Nëse shteti do vazhdoj sponsorizime, absolutisht, sepse dhe ai biznesi nuk ka pse të vi kot. Investimin në sport do të. E kemi thënë gjithmonë që pse duhet të investojmë, nëse nuk janë njësi shpenzim, nëse sponsorizimet nuk janë njësi shpenzim. Absolutisht. Po të shikoni nëpër botë, të gjitha reklamat, duke filluar nga bateria deri ku e di un çamë të thënë te interneti, shumë gjëra të tjera, telefoni është me sportist reklama. Prandaj shteti është kryesor që duhet vëjë disa pika. Nëse shteti hiqën një taks personit, biznesit që ato sponsorin sportin, atëherë ne kemi Kosovën, që është Kosova është ku e kumë në? Shteti më i ri. Dhe po t'ja po të bëj prap një krahasim tek suporti dhe mbështetja. Përpos ligjit sportit, domethënë nëse në Kosovë flasim për një ligj që mbas moshës 40 vjeçare, mos gaboj, të gjithë sportistët që kanë pas rezultate, i pesti, i treti, apo medalist europian, botëror, dhe tjerë, kanë një pension të posaçëm. Që do të thotë, ata e mbajnë lidhur për t'i kontribuar breza me radhë. Për t'i trajnuar. Ndryshe nga që ndodhë tu. Dhe një 10 lek investuar në sport, do thot 30 lek investuar në shëndetësi, në shëqëri. Do thot shumë e thjesht logaria. Ndërko, politika e të gjitha krave dhe gjitha drejtimeve që nga vitin 1990 dhe deri më sot, ka përfituar dhe i ka përdorur personazhet e njohur të jetës publike, sportistët, artistët. Dhe i ka kërkuar ndihmën e tyre sa ajo që ka patur nevojë për të përmirësuar figurën, për të dukur sikur janë pranë natyrës, kur ndërkohë fare e kanë bërë këtë pjesë. Jeni kështu i bie që të ndjeni akoma dhe më të lënduar, si i bie të ndjeni të përdorur? Jo konkretisht, ju dy domosdoshmërisht, po të gjithë. Jo, dhe ne kemi dalë disa herë, nuk është ndonjë gjë për të fshehur. Direkt apo indirekt ashtu është. Ashtu është absolutisht, gjithmonë kanë ardhur kur kanë pasur nevojë. Dhe ne sa herë kemi na ka rrit menja që ndoshta pse kanë ardhur ne kemi trokit, ato prap janë skip, kanë shkuar prap në të njëjtën stil të vetën. Jam shumë kurioze të di cili është raporti aktuali juaj me sportin, jo në përgatitjen fizike sepse e njoh pak a shumë angazhimin tuaj të përditshëm, por për shembull në kënaqësi, çfarë kënaqësi të shikoni në televizion, cilat lloj kampionate shihni më të etur si më përpara? Okej, është kufizimi i këtij viti të vështirë të pandemisë, po në përgjithësi unë për shembull për të mbajtur trupin në formë, luaj shah gjithë ditën ose ke zgjedhë. Dhe shahis të bëjmë brap. Dhe shahis të bëjmë brap. Luajmë më të vështirë. Është një mënyrë për pak autoironi për të treguar që duhet të jem 20 kg më pak, po do jem, ja, do më merrni në dorë, do jem. Çështje vendosmërie. Çështje vendosmërie te vullneti. I shikoni më me kërshëri. Se jiti është gjithmonë akoma më pranë dhe shkon në për aktivitete. Kurse unë me thënë të drejtën, do më pëlqente shumë, po vetëm do më pëlqente shumë të shkoja në stadiumet ku zhvillohet kampionati kombëtar shqiptar. Po që në gusht të 2012-s që kam lënë sportin pas operacionit në Londër, nuk kam pasur as edhe një ftesë nga federata për të më thënë që hajde, jep një medalje apo jep një diplomë apo shikoj një gardh. Dhe vetëm kur shikoj të lajmet dhe shoh, pas që ka kampionati. Për posa aktiviteteve që ne zhvillojmë si federatë. Kurse se jeti është pranë shumë. Jo, përveç do të jap edhe një rast tjetër për të treguar që sa vëmendje ka ne para 3 vitesh zhvilluam kampionatin ballkanik në Shqipëri. Për të ri, që është një aktivitet shumë i rëndësishëm, një investim i shtetit, i qytetit dhe i brezave. Ndodh kjo që asnjë nga profesorët e ministrisë apo të pushtetit në 3 ditë garë nuk vjen dhe nuk e viziton. Tani ti thaj i ndjek. Problemi është sa aktivitete bëhen këtu.
sa promovon këta aktivitete. Ja, ka kozë, ka dhe televizor. Edhe të huaj, edhe kampionatet të huaj, a vazhdon të bëhet të njëjti pasion për të kuptuar se ç'është e reja që kanë ndodhur. Olimpiada Europiane, me dy fëmijë që nxorret ja dy, ne u shkrim fare, domthonë aq të lidhur jemi ne ku shkojmë sport saqë. A i di pse e kam konsideruar si mungesë promoje, nuk e kam fjalën vetëm gjatë kohës kur ushtrohet sporti si protagonisti që keni qenë ju. Po pikërisht edhe për këtë që the, Klod, që bëhet kampionati dhe s'pofton kush për të dhënë një medalje. Edhe kjo është një mungesë promoje, sepse në fund të fundit këtyre njerëzve shoqëria i ka borxha të flamurin e famshëm pra, për të cilin kur ndodh ne jemi gjithë të gatshëm për të bërtitur, kështu që edhe kjo është një mungesë promoje. Vitet e rinisë, sakrificës, së çdo gjë. Dhe mendoj që është një unë personalisht mendoj që është një farë detyre, prezenca e titullarëve të ministrisë apo të dikastereve të cilat kanë në varësi federatave e kanë për detyrë. Ne shohim ministra kulturës të cilët nuk shkojnë të shohin premiera filma shfitues në kategorinë A. Ku diun përfaqësues të sportit këtu po flas këtu. Unë kam qenë sporti jetë fakultative, është detyrë. Unë kam filluar sportin në 93-shën. Dhe e di kush ka qenë takimi im i parë? Në VIP apo rangje shumë të larta, merrja pjesë në lojrat olimpike rinore në Bath të Londrës, të Anglisë, në Bath të Anglisë dhe kam qenë 13:40-14 mersha për U23-shën ku unë aty kam dalë 4, aty u shpalla 10 sportive më të mira në botë. Dhe takimi im i parë atje ka qenë me mbretreshën, me djalin e mbretreshës dhe me vajzën e mbretreshës. Një ndër 10 sportistët e botës, imagjinojmë ta kenë të vetin, të vinë nga vendi i tyre. Takimi që neve gjithmonë kur neve shmarrim pjesë në lojrat olimpike, neve gjithmonë kemi takime me princa, me president në Londër, nuk e mbaj mend. Në Londër ka qenë Obama. Si qenë në Londër? Jo, s'kam qenë në Londër. Në Londër ka qenë Obama? Aq shumë kanë mbledhur, sa nuk e mbaj mend. Jo, këtë e di. Jo, në Londër ka qenë Obama. Një nga olimpiadat vetëm që ne kemi qenë bashkë. Po pra, çudi, s'kemë qenë bashkë. Pastaj ma futet të shkojmë në Brazil. Unë ja. Në Londër Obama ka ndetur 10 ditë në se ne jemi të gjithë atje, nuk ka i bardhi, zis, në somelia, a Shqipnia, a medalista, rekordmen, ne jemi të gjithë në një mendës. Ne jemi të gjithë në një pishinë, ne jemi të gjithë në një kamp. Dhe aty ka qëndruar Obama 10 ditë me ekipin amerikan, kuptohet, por që ne ishim çdo ditë në mendës bashkë duke ngrënë respektin dhe vlerësimin që ato bënin. Ose po të shikosh një film në Hollywoodi, po të shikosh një film në Hollywoodi dhe ndalon policia një aktore, në një fjallë ndalon me një makinë super luks dhe i thot, qaj e ti sportist që e paske këtë makinën? Fix, një së që këtu. Policia më fugarit. Tregojni ku i keni ato vila në për komplekse këtu, me pishina për para, që lahtariseni me fëmijët dhe komshive, pse unë ke vija parë, pse unë ke vija dytë, tregojni të gjitha këtu, deklaroni pasurit ku i keni dhe ku si keni. Bëj një lidhje me këtë që tha, sa po tha Klodi, për nga vlerësimi dhe për nga përgjegjësi, ne si sportist nuk mund ta promovojmë vetë veten. Por çfarë ndodh? Ndodh që njerëzit, politikat e një shteti e ngrejnë apo e ulin një në vend të qytetëruar. Dhe në kohën që jetojnë në Amerikë, kisha marrë pjesë në Olimpiadë në 2004 dhe në një nga klubet më të forta të Amerikës, së vit isha. Dhe kisha marrë pjesë në Olimpiadë, për kaq nuk kisha bërë në rezultat. Vetëm fakti që unë kisha marrë pjesë në Olimpiadë, qusha Olimpian. Dhe çdo person që vinte te palestra, ishte krenar. Do vinte dhe do ma prezantonin, do më prezantonin mu si një Olimpian. Sa që unë fillohet dyshoj dhe vedja. Çfarë dua të thon këto? Shqiptarë në të shkretnit. Ku ishim sonë? Domthon, ajo që duhet të them është një shtet, një vend që nuk i di vlerat e individit apo të profilëve të ndryshme, ndër këto edhe sporti, është shumë e vështirë që ne si individ, ne si sportist, mbas gjithë dy vitet ti pasqyrojm. Dhe është detyra e shtetit. E shtetit dhe e gazetarëve. Jo pa qëllim tash të falenderoj për mundësinë, sepse janë ata që nxjerrin pa sakrificën, mundin, rezultatin apo promovojnë atë që shumë vite një shteti duhet për të bërë një figurë tillë. Sepse njerëzit në bazë ju mitizojnë sportistët, mitizojnë kampionët, mitizojnë artistët, politikanët shkojnë e vinë. Unë po mos kisha qenë gazetare, nuk e di nëse ata kisha ditur emrin e presidentit, kryeministit, kryetarit të opozitës. Besoj që ishte një fushë që nuk do më intereson të as pak, edhe pse ne jemi të gjithë
produktet të vendimarjes politike që bëhet ne, për ne. Ne, thua ti për vetën tënde, ose bota është nuk e di, se ne këtu dim, ne dim kush është e dashura ministrit, kush është gruaja, kush është fëmia, nipi, dim ne këto se na kap halli, se duhet me kap dashurën e ministrit me marru në i punë ose gruën e ministrit, në të gjitha qeverit. Pra nda i dim në të shkretnet, nuk është se du me i dit, ne i dim për këtë halë. Është edhe popull i vogël, është edhe ne këtu bashkë, nëse do ta zgjasim pak më gjatë bisedën, o do dalim fqinj, o do dalim krushqi, o kushëri, sepse sigurisht është popull i vogël ku ne të gjithë kemi një lidhje me njëri tjetrin. E shikoni dritën jeshilën në fund të tunelit, përpara se ta mbyllim se jemi në limitet e kohës televizive, kështu që kemi edhe pak minuta. Dritën jeshilën e shikon se jeti, sepse jeti tani un kam dalë në anën private tani dhe jam dalë në anën private, po ti pasionet i ket aty të përbrëndshme dhe dëshiron që sporti të ecë sipërpara. Apo absolutisht që kam dëshirë. E ke ulur automatin fare dhe. Jo, absolutisht që kam dëshirë që sporti të ecë sipërpara, por nuk mundem t'i them dot miqve të mi kur më thonë dua që vajza ime apo djali im të merret me atletik dhe unë i them jo, absolutisht se nuk mund të stërvitem. Se s'ka ku bën brap. Se s'ka stadium, s'ka atletika, s'ka tartan, duhet të shkojnë në Elbasan, në Korçë, në Shkodër për të bërë stërvitje. Kështu që pse ti marrën qafë siç mora veten time nga liçeni? Kjo ishte pyetja ime Klot, që parë kur pyeta, a i motivoni, a keni fuqi për të motivuar të rinë për të marrë sot me atletik? Unë kam lënë. Unë jo, unë i them jo, se s'kam. Ti thua jo, ekonomik, juridik ka plot vende pune, vetëm sportistë. Jo, ekonomik, të bëjnë gjëra të tjera, jo sportistë në fusha të tjera, kurse atletikën s'kam ku të stërvitem, unë prandaj jam operuar 3 herë për vetë faktin se s'kisha ku të stërvitesha tartanin, më mungonte tartani. Unë e kuptoj shumë mirë Klodin, edhe pse janë fjalë shpirti, ç'është vërteta, pa ajo sot eksa ditë prapë është pranë sportit dhe për sportin. Por duke e prekur realitetin çdo ditë, është ajo çka e bën to që shikoj jo. Por sinqerisht mendoj që duhet ta promovojmë, duhet të shtyjmë njerëzve sportit. Është një formim karakteri, është një bashkim i një grupi njerëzve pa interesa. Është një armaturë e një qyteti dhe një shteti. Sporti është ajo që mendoj që bën diferencën në fushat e jetës. Rrit cilësinë e jetës. Sporti është kryesor për çdo. Domthon, është një domosdoshmëri, nuk është thjesht një element që okay, mrego flasim për sportin. Sot sporti është domosdoshmëri, për nga mënyra se si jetesa ka ardhur, për nga mënyra se si jetët tona janë bërë aq pasive, saqë stresi është i vetmi ilaç, është e vetmja kur, por a janë kushtet? Absolutisht nuk janë kushtet. Yeah. Por shpresojmë shumë dhe mendojmë dhe kjo fjalë shpresë është gjithmonë mbas fundit misioni që ne shpresojmë dhe shpresojmë, nuk kam një 20 vjet që të më të shpresojmë. Po fakti që Saidi flas personalisht që është këtu dhe ka marrë përsipër këtë përgjegjësi, mendoj që mund të bëjë një ndryshim. Ndryshimi vjen nga një individ. Ne shpresojmë që të kemi një individ, edhe pse sot kryeministin e kemi një ish sportist, por që fatkeqësisht e ka lënë në harres totale. Se i tu është... përroj që si kjo emision dhe si kjo gazetar të kesh sa më shpesh që ti t'i arish që limin që sportit heci, sepse të vetëm sa do që ne kemi ngrejt zërin, po nuk patëm shtetin, dhe po nuk patëm bështetin e biznesit, është një zingjirë, është një zingjirë. Dhe në nuk do arim është kotë, është me gënyë kotë. Edhe unë fakt e kam dëgjuar se ajeti në ligjëratën e ditës fundit me shumë kujdes, edhe pse kisha mendjen tek ligjërata e fundit tek Lodit, sepse është absurde në kufit të pabesueshme, të pabesueshme që të ndodh, të vi e keqja nga pasioni më i madh, nga investimi më i madh që mund të bësh në jetë. Domethënë, të ndjekësh pasionin tënd dhe në nevojën për të bërë profesioniste në ato fushë dhe kjo të rrezikoj shëndetin dhe nëse shkon drejt asaj rruge, nuk të rrezikon vetëm shëndetin, po të rrezikon edhe jetën. Është shumë dhe para një ligjërate si kjo, së më duhen më as medaljet, as titujt, as kampionati, se s'ka më shtrenjë se sa jeta, kështu që të besoj kur thua stop nëse nuk tjepet mundësia për infrastrukturë që ta ushtrosh sportin tënd. Jo, pra to profesionistë është gjunaf, se unë nëse marrë një fëmijë të vogël, unë e marrë në qafë atë nëse unë e stërvis në asfalt, sepse e gënjen. Që në momentin që stërvitesh, e ke dënuar. Përveç se gënjen, e ke dënuar. Në mënyrë të vrapuarit, unë i dëmtoj shtukën kurrizore, gjuhën, trupin, kështu që unë e marr në qafë dhe pse duhet ta marr në qafë, unë ndërkohë vetë kam kaluar këtë dhe pse duhet tani sikur ta bëj, e kam kaluar, ai ta kalojnë dhe të tjerët, ja, stop, kjo pjesë. Ka qenë një bisedë shumë relaksuese pavarësisht problematikave dhe keqardhjes, sepse ajo që mund të bëjmë ne është vetëm të flasim, edhe të marrim përsipër të flasim për disa gjëra që duket sikur janë aty në harres. Në këtë vend nëse nuk diskutohet për lajme që ka klikime apo gjërat kësaj natyre, nuk flitet më kurrë.
sepse te media për veten e saj është bërë një farë biznesi, por unë besoj tek ajo që thot Saiti, që çdo njeri mund të ndryshojë veten. Nëse gjithë secili do ndryshonte veten, edhe bot kuptimin për një çështje të caktuar, edhe rezultatet do ishin më të mëdha. Nisi si ju, që keni luajtur sport në mënyrë individuale, por keni mbushur plot zemrat e mira, qindra mira të tjerëve që ju kanë ndjekur. Kjo është vetëm gjë që neve me të vërtetë ndihemi krenar, është vetëm gjë që kudo që na shkojmë, në çfarë do lloj dere që shkojmë apo në çfarë do lloj vendi, neve me të vërtetë ndihemi shumë mirë sepse na vlerësojnë nga populli, thënë. E vërtetë. Ju falenderoj shumë të dyve. Është një studio e hapur për gjithçka që të keni nevojë të flisni madje madje Said, meqë ti je ushtron akoma, dua të mftosh në stërvitje, dua nuk e bëj stërvitje, por thjesht dua të xhiroj të shikoj se ç'ndodh atje me ju. Ose do vishesh me tuta. Të siguroj që do ta. Vishem edhe me tuta si të gjithë vipat e këtij vendi kam edhe unë tuta. Siguroj që ta bëj edhe të falenderoj. Faleminderit. Ne do të kthehemi pas pak në studio pas një hapësire të shkurtër publicitare. Do të vazhdojmë të flasim për sportet, vetëm se këtë radhë për sportet mondane me letra. Ne kur flasim për letra, të gjithë shqiptarët kemi parasysh ato historitë e plazhit kur kemi lozur spathi, peskat, shmurlan, zing. Por në fakt ka një lojë elitare e cila është shtruar në një sport për vërtetë që prej 2003-shit me një federatë në këtë vend me përfaqësime gjithashtu jashtë, një lojë që unë personalisht kam tentuar, kam dëshiruar prej vitesh ta mësoj, por më duket kaq e vështirë në 2000-2700 rregullat e veta sa gati më duket e pamundur që mund ta mësoj. Do të flasim për bridgin, për sportin elitar me letra dhe pas pak do të kemi dhe mikun e ftuar në studio. Publicitet. Ja të kemi përsëri në studio bashkë në pjesën e 2 të 5 në një sot, ashtu si kundër ju thamë në minutat e para, do të jetë një ditë dedikuar tek sporti. Kemi folur për sportet individuale, dhe në rastin konkret do të flasim për një sport sa individual, aq edhe në partnership, sepse ka disa rregulla të veçanta ku një grup njerëzish lozin të njëjtën shpërndarje letrash dhe në fund pastaj dalin më të mirët sipas rregullave dhe jo domosdoshmërisht sipas fatit të famshëm të letrës që të bie në dorë. Është në studio me ne zoti Konstantin Kapo, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjete, faleminderit për ftesën. Shpresoj të gjendesh shumë mirë në një mjedis si ky sepse kosha përveç të tjerash është dhe një dashamirë si muzikës viteve 60-70. Vurim frymëzimi është zakonshëm. Tin mes këtyre është Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Në fakt njemi prej shumë vitesh. Unë kam dashur të mësoj bridgjin. Në vijat të përgjithshme, unë kam bërë një insert të shkurtër. Koçot ta shohim bashkë, shpresoj të mos kem bërë gabim se këtu jam e presorin e bridgjit dhe pastaj do ishte e tmerrshme. Kam besim. Por e shohim atë thjeshta për të futur në atmosferë shikuesit tan edhe rikthehemi përsëri në bisedë shumë interesante për një histori që nuk buron në fakt as sot, pavarësisht se mund të jetë folur pak në media. Unë kam bërë një kërkim në Google gjatë kohës që interesohesha për bridgjin. Nuk mund të them se është folur shumë. Megjithatë, nuk mund të them që nuk është folur fare dhe ti ke kontributet kryesore, më lejo të flas me ti, për ta transmetuar informacionin në lidhje me këtë sport, se kudo gjendesh, vetëm ti Konstantin Kapo që flet për bridgjin dhe kështu me radhë në disa vite rresht. Shohim bashkë insertin. Bridgji është një lojë që të shkëput për disa momente nga rutina e përditshme në të cilën jetojmë, dhe të jep kënaqësinë asaj që ndjen kur ke bërë lëvizjen e duhur drejt fitores. Nuk është bigjoz. Bridgji luhet për qejf dhe bën bashkë njerëz me profesione të ndryshme, por që i bashkon pasioni për këtë lojë. Bridgji konsiderohet si një palestër për trurin. Ashtu sikur se shkohet në palestër për të mbajtur trupin në formë, ashtu luhet edhe bridgji për të mbajtur trurin në formë. Luhet me letra klasike që përdorim shpesh. Ai praktikohet në gara individuale, me çifta apo ekipe, që luajnë me një mekanizëm të krahasueshmërisë rezultateve të arritura nga pjesëmarrësit e shumtë. Në një turne ndërkombëtar, luajnë njëkohësisht 1000 deri në 2000 lojtarë, të vendosur në salla të mëdha, të cilët të gjithë luajnë njëkohësisht të njëjtën shpërndarje kartash. Si rrjedhoi, fati nuk është kurrë faktori përcaktues. Fitojnë ata që me aftësitë e tyre sportive shfrytëzojnë më së miri mundësinë teorike që ofron e njëta shpërndarje e barabartë kartash. Ja të kemi. E vola. Profesor, ku e kishim gabimin? Nuk mërzitem, mund të fusin tjetër konkret kollaj. Jo, s'kishte okay. Gabim, absolutisht. Ishte një asagjino, si thush, që është brigji.
Kjo është arsye pse më keni ftuar edhe këtu që t'jap sqarime të mëtejshme. Një seri të mëtejshme. Për ta bërë më të kuptueshëm, më të prekshëm, pse jo dhe më të admirueshëm nga dëgjuesit. Duket sikur flasim në një gjuhë të huaj. Shpeshherë unë duhet ta them të vërtetën sepse më në fakt çfarë më ka ma si është ajo çfarë ma ka barku, ma thot bardhaku apo është e kundërt ajo shpreha popullore. E vërteta është që unë shpeshherë kur kam tentuar të lexoj për Brigjin, kam patur një lloj mungese të funksionalitetit në të kuptuarin e asaj që kam lexuar dhe më është duke gjithmonë e vështirë. Po unë i kam marr leksionet e mia nga kohë se kam pyetur dhe unë jam nga ato studentët që vetëm pyes pse gjithkohës. Por pse është ky Brigji kaq elitar dhe që nga kaq e pamundur të mësohet dhe të perceptohet nga të gjithë? Jo, nuk është absolutisht e pamundur, por ka një veçantë në raport me gjithë lojërat e tjera me letra. Domethënë, me që kjo lojë ka shumë rregulla, prandaj dhe quhet elitare, do më shumë kohë për të mësuar. Përsa të gjithë lojërat e tjera ti për 5 minuta mëson ato 5 rregulla dhe mund të luash mbas 10 minutash. Kurse Brigji do një domethënë do një disa leksione që të mësosh rregullat bazë për të ulur në teolinë dhe për të luajtur, për të kuptuar ç'ndodh, ç'bëhet, që të orientohesh. Kjo do disa leksione. Po morën këto leksionet, pastaj perfekcionimi është pafund, pastaj është i paarritshëm, po. Ta kam thënë, domethënë ta di dhe, domethënë Brigji ka 2600 rregulla. Domethënë për të mësuar 2600 rregulla nuk mësohen për 5 minuta, as për një orë, as për një ditë, as për një javë. Janë disa leksione të caktuara ku mësohen rregullat bazë. Dhe këtu të t'jap një përgjigje të saj që sa po the, këshilla ime të të gjithë të rinë që vinë, ose ata që duan në studentët e mile, të themi, në internet ka shumë literaturë. Bile ka dhe me titullin që si të mësoni Brigjin e tjera tjera. Por, me që Brigji ka shumë sisteme, ka shumë shkolla, ka shumë rryma, ekziston rreziku i konfuzionit që ti futesh në një linjë që nuk e përballon dot të nesëm e në realit. Më falë, është nga ato lojrat që ne themi, si e luani ju këtë lojën, kështu apo kështu? Pra, edhe në Brigji mund të ndryshojnë regullat nga një vënd një tjetër apo një kultur? Me që Brigji ka fazën deklarative, shtetet të ndryshme kanë sisteme bazë të deklaruarit. Deklarimi është gjuha me të cilën komunikojnë, gjuha konvencionale me të cilën komunikojnë partnerët. Dhe janë disa sisteme në botë të preferuara nga kombe të ndryshme, për shembull, Amerika ka sistemi që quhet SAIC. Britania ka atë që quhet AICL. Italia ka standard italiano për shembull. Bullgarët kanë precision. Franca ka 2-1. Të gjitha këto janë paketa rregullash, të cilat janë të detyrueshme për partnerët qelozit. Dhe jo vetëm për partnerët, por janë të detyrueshme që ti duhet të tregosh dhe kundështarit realisht mënyrën se si ti deklaron. Pra, Brigji është lojë aristokrate, nuk ka blofe në Brigji. Brigji çdo gjë që ti deklaron, kundështari ka të drejtë të pyesë si e keni ju këtë, dhe ti duhet t'ia sqarosh. E kisha shumë të nevojshme në një ser të nënvizoja faktin që Brigji nuk është bigjoz. Jo vetëm sepse jemi në një transmetim televiziv patjetër, po edhe sepse doja të isha, doja të ishim bashkarisht të gjithë të saktë. Çfarë pengon Brigjin të luhet me para? Jo, me para mund të luhet çdo lloj gjëje, edhe kundër lobiza mund të luhet me para. Por kënaqësia emocionale, kënaqësia mendore, adrenalina intelektuale që të ofron Brigji është më mirë herë më e madhe se sa ajo vlera e parash që ti do fitoje. Bile këtu përfitoj nga rasti të them që kaq e fuqishme është impenjimi total i personit ndaj kësaj loje sa që ka rezultate shumë konkrete të njerëzve që kanë pasur smundjen e dipendencës ndaj pokerit, që vetëm Brigji ka shkullur këtë dipendencë. Në ata që ishin manjak të fitimit paras, u shnurua në manjak të kënaqësisë, lanë pokerin dhe hynë tek pse, ta themi kështu që ta kuptojnë. Në qofse në poker, los paraja jote me parantime, dhe kryesisht është paraja që vendosë, Brigji është 100 herë më fuqishëm sepse, sidomos për ne shqiptarët, sepse ne lozim tryez inteligjencën tënde kundër inteligjencës time.
Këtë pastaj e kemi pa me vetë. Pa që thotë që kjo. Mos jam i pari. Kjo më vjen shumë se mua. Et bëja kalzoi un tit. Ky është brigji, prandaj është shumë më atraktiv dhe shumë më impenjativ. Pa komentuar më parë, thatë që brigji ka 2600 rregulla dhe nuk përjashton askënd. Një nga bisedat tona kujtohem se ju keni treguar që brigji luajnë dhe fëmijët. Po. Në fakt përgatitja e tyre, nuk po flas për koeficientin e inteligjencës, po mënyra sistematike e përthitjes së gjërave, a nuk e bën pak të vështirë me këto 2600 rregulla? Që quhet mini bridge. Okej. Okay. Fëmijët hiqen 2600, i mësohen rregullat bazë. 26 të tilla. Ose e thën më ndryshe, kush di 500, kush di 500. 100 rregullat bridge-it i kanë xhep, sepse është si loja e duarve. Domthon, fiton ai që merr më shumë duar. Po, pluse, me, ka, se mund marrë shumë. Pluse, pluse, e, nuk ka. Mund marrë shumë letra, po. Do, kush los 5K që di mekanizmi si fitohen, sa më shumë duar mi fjetë, për të marrë pik plus. Këto janë pjesë dhe të regulohet lojës e brigjit. Kështu që të fëmija, do më hiqë dhe pjesë konvencionale që qëtë, sepse në brigjit ka shumë deklarata që janë konvencionale, do më thëmë, kur ti deklaron tre spathi, nuk do thot që je mirë në spathi, presupazon që je mirë në marqë dhe në kubë dhe je single ose bosh në spathi. Në janë ca konvencione që kanë, se cila kanë emrat e tyre në bazë të autorit që i ka shpikur i pari me fjallë dhe prandaj duhet majtë mund edhe emrat e konvencioneve, sepse kur të kërkon kundërshtarit, mjafton t'i thuash emri dhe je kupton dhe ma thonë se për që marë qarë sistemi los ti. Ndërko, unë kam thënë pa komente më përpara që ky është një sport i cili si shumë sportet të tjera ka disa rregulla të veta, prandaj edhe unë kam përfshirë tek dita e komuniteteve, pasi dikush që luan bridge, unë mendoj se sillet njësoj kudo ku luan bridge, nëse luan në Shqipëri, po flasim për kampionate. Pa diskutim. Nëse luan në Shqipëri, në Angli, në Amerikë apo kudo. Është universale. Mhm. Domethënë çdo tavolinë me atë pse të tregoj edhe një gjë tjetër që të futesh akoma. Mhm. I kur ka ardhur te klubi Bridget, ke parë që janë disa kutiçka aty. Mm-hmm. Të kutiçkat janë të ndara si qipe dhe këtu. Në insert? Në dy kategori në insert janë ato që quhen bidding boards, dhe bidding boards është ajo kutiçka ku janë katër par letra të para ndara, njësoj për të gjithë, po themi, nëpërmjet kompjuterit. Prandaj quhet bidding box. Bidding board, kurse bidding boxi është një kuti këtu që ka të gjitha simbolet e letrave, domethënë. Mua thishë nga, më duke shenë objekte zbukurimi, ato pas kanë shenë objekte funksionale. Nga një spathia të kështat të tëje. Kjo është deklarata. Pse ka ardhur fillimi kjo nevoj? Sepse fillimi shumë bajmon të kërlozni në ato fillimet tona, ne deklaratit të bëni me zë. Por në kompeticionet zyrtare, zëri mund tjetë dhe shenjë. Sepse është ndryshë ti të thuash dy spathi, dhe ndryshë është thuash dy spathi, interpretimi në përmjet tonit e zërit të qonë mesajin e dur të kë partnerit. Këtë arsye, sistemi të deklaruarit është bërë me këto. Ti vënd që të thuash dyspëthi, merë dyspëthi dhe le aty edhe... Nuk interpretohet më tonit. Ska asë interpretim më të epër që quhet i pa regullës e i pa liqëm. Plus kësajt, bridge ka dhe screenin, në bridge asë nuk shifesh me partnerit. Ato metodat që përdorni ju në peska, që kap veshën, kap hunën, qitë lapën. Këto nuk lejohen, në? Për jo se shef do të partnerin, është një pëngjerë e vuckën aty që ti s'komunikon fare asë me sy me partnerin. O, pa, në peska që një kolë e lezeqme, partnerin që ta kam suar lojnë e kolës. Edhe kolla është ndaluar. Edhe kolla është ndaluar. Ne kemi folur pra për bridgjin në vjetë të trasha dhe të përgjithshme. Ndërko, duhet të flasim pak shkurt për bridgjin në Shqipëri, se edhe këtu vërtet nuk erdhi sot, sigurisht. Po nuk erdhi as për para shekuish dhe shekuish, po dikur ka ardhur. Shojmë bashkë një set për bridgjin në Shqipëri dhe rikthehemi përsëri për të kuptuar se si lindi këtu dhe pastaj se si u shndërrua në sport me federatë dhe me pjesëmarrje në evente ndërkombëtare. E shojmë. Gjurmët e para të bridgjit në vëndin ton i gjejmë atyre viteve 30, ku edhe aristokracia e kohës në vëndin ton nuk mbetej prapa aristokracisë europiane. Na rezulton se një nga pionerët e para të bridgjit në Shqipëri është mbretëresha Geraldine, por me ardhin e regjimit kjo lojë u konsiderua si sport burgjez dhe u ndalua nga regjimi. Deri nga fundi i viteve 70, bridgji është luajtur fshehurazi në qarqe të ngushta intelektualësh,
ku mund të përmendim pionerët e brigjit modern, profesor Petrit Radovicka, Josif Pashko, Rahman Hanku, Emin Mysliu e të tjerë. Ndërsa në fillimin e viteve 80, kjo është luajtur në mënyrë masive në zboret ushtarake pas universitare. Me ardhjën e demokracisë në vitet 90, shumica e praktikuesve të këtij sporti emigruan dhe vetëm në fillimin e viteve 2000, me iniciativën e një grupi intelektualësh u bë mundur themelimi i shoqatës së parë sportive të këtij sporti në vitin 2003 në Tiranë. Mbretresha Gjerardin Bridge. Okej, do me thëmë të paktën nuk ndihem keq që unë I dëshiroj lojët me letra, më pëlqenë për jetës e vërtetës. Se po mendoja, jo të më kaq, po duket kështu, po të thuash dikujt që luaj letra, nuk e di pse të identifikojnë me një lojë mashkullore. Në përgjithësi loja me letra, pak rëndësi ka, përveç asaj derit në dorë, që e luanim edhe me fëmijë dhe me familje, gjithë pjesa tjetër nuk e di pse I referohet burrave, pse gratë duhet lozin me letra. Çfarë kanë burrat më shumë se gratë? Të bëjë që si feministë, ndërkohë që nuk jam, unë jam njëri aksionit. Lojët me letra në përgjithësi në vendin tonë janë konceptuar si pasatempo, mi fjalë. Dhe pasatempo, ja, po të hedhim një sy në vitet e kaluara, do të thonë, ishte më shumë privilegj mashkullor se sa femror. Okej. Okay. Se femra duhet bote punë të shtëpisë, duhet, kurse mashkulli ishte ai që në këtë këndë vështirë, prandaj edhe ne kemi vështirë të fusim nocionin njerëzve që nuk është pasatempo, është sport. Me shumë rregulla dhe me shumë aftësi. Shumë më të madhe se sa sportet e tjera. Në stërvit trurin, njësoj si sportet e tjera stërvisin trupin, shëndetin fizik. Jo, Kozeta, ti më njëf mua prej kaq vitesh, unë ta kam thënë që unë aktualisht, me që unë vazhdoj të jem sportist aktual dhe me tituj dhe ndërkombëtar, unë minimalisht nga 2 deri në 3 orë në ditë, unë stërvitem, unë çdo ditë stërvitem. Dhe di ku e kam parë, po ta lej një javë, unë nuk jam më ai nivelit më parë. Sepse ky lloj sporti, ndryshe nga Klodi apo Saiti që ishin papo përpara që thonë ne në mesin e të 30-tave tona jemi të detyruar të ndërpresim karrierën, Bridgi të bën ti sportist derisa të kesh ymrin e gjatë, 100 vjet. Më prekën një pikë, se më pyeti ai një mik aty, ke lagje, më tha, po flisja për Bridgin me atë pasionin që më karakterizon, dhe ai tha, A mira, që bë pare me brigje, e pash që isha, se kur thonjë bën pare, I krejsojnë me futbolistat, I ke prasysh që futbolistat marrë miliona, dhe është, jo, po ti bish kalemi, dhe është, a I futbolisti I 10 vjeqare ka takati, bo që bëa 10 vjeqare, kurse kë brigjisti, me aqë sa meri, dhe është, në 80 vjeti, dhe është, ka shumë të madhe dozën absolute të fitimit parave, në turnet që luhet me para, sepse do të sqarojm pse si futet elementi në interes material të kompetencave financiare, sepse të gjithë kompetencionet zyrtare as flitet fare për shpërblime materiale me fjalë. Mjafton kupa, flamuri që ngrihet, është gjëja më kurse ka shumë turne ndërkombëtar privat që analizohen. Cilë kanë këtë formë? Me fi. Kush merë pjesë, paguan 20 euro. Bën 1.000 veta, nga 20 euro, bën 20.000 euro. Luajnë, në fund fare. Ka premjot që ndanë. Pasi zbresin shpenzimet, këto parat që mbetë ndanë me premjot, çmimi parë merë, kuptohet, 50%, çmimi dytë, më pak, çmimi tre, dherë ke të vëndi 15, marin, si të thuash, atë stimulin material, po Nuk ka si brigjist që shkon për stimul material. Brigjisti është një loj, dhe ta quajmë feje, është një loj, aqë më tepër, mos arro këtë gjëdë, që është specifika ndryshimi neve me shtetet e zhvilluar, e kanë profesionist lojtarë dhe brigjit. Kanë sponsor, për shambull, ja të jatë më shambull, sponsori I ekipit kombëtar të Italisë, është Lavaca. Bilezonja Lavaca, që në la para 6 muajsh, ishte dhe kapiten e skuadre ekipit kontarë. A, luante dhe vetë? Luante dhe vetë, e që mëndur mësë. Dhe vetëm nga sponsorizimi, këto lojtarët e kombëtares Italisë merrin rreth 300.000 euro në vitë. Mirë, po në rastin konkret, aty kemi një njëri të apasionuar, që edhe një pjesë të ardhurave të veta,
I shpenzon edhe për kënaqësi të saj personale, duke qenë se është e lidhur ngushtë me këtë pasion. Tu tek neve akoma s'kan arritur në këtë lloj pasioni. Atëre, po, të gjithë para lind, ata që jetojnë, që janë komshin me njëri tjetrin kudo, në çdo kompleks të mundshëm, në Qerret, në Golem, në Tiranë, në Durrës, në Lalz, në Vlorë, në Dhërmi, në Jal, kudo. Të gjithë që jeni komshin me njëri tjetrin, bëni një përpjekje të vogël për të mbështetur këto sportet interesante tek të cilët, se kjo është e bukur, do ndjeni dhe vetë rëndësishëm. Ka këtë të keqë brigji që këta nuk kemi vajtur ne të gjithë këta. Është ka hyrë ajo mania absolute e reklamës këtu, se këta thënë fëmija të rëmë, kush e shëftë ju? Brigji ka këtë handicap, është sport pa spektator. Dërsa është pa spektator, është pa bileta është pa para. E qartë, dhe pastaj vizibiliteti vjen edhe duke të dhe më i marë. Gjënë e parë që ka të lidhur korrelative, çdo lloj biznesmeni, thonë, "Jo, paguaj për çfarë reklame do bësh ti." U thonë, "Më do bëj panelin, firmën tatë, kush e shef atë?" Sa ti jeni vetëm ju me njëri tjetër që keni të tërë nga një bluzë ngjashme. Është dashur me emri pasion, domethënë, është elementi i pasionit. Do të shkoj pak në 2003-shin. Po, ndërkohë që është një sport dedikuar tek pasioni dhe që siç e thatë edhe ju, nuk është se ka kaq shumë mundësira për të bërë marketing, për të shitur, për të bler. Pse duhet një federatë? E udhëhequr vetëm nga pasioni, në fund të ditës pasioni edhe do ushqyer. Thjesht për nivel sfide. Do më thënë, ne ato pasioni një rinor që e luanim, fshe urazi, është lujtë këshpje ime, pa fund bërgjë me fjallë, po pa asë literatur, pa regula, pa... Vetëm në shpinë tënde janë bërë shumë punë të poshtra në para viteve 90, kohë është dëgjuar muzikë, është luajtur bridge, unë nuk e di se si ke shpëtuar dhe sot natë karike duke folur me ne. 60 vjet do të isha dënuar për çka aktivitete për gjezo revizioniste bosh në këtë shtëpi ime. Dhe kënaqësia për të bërë diçka të këndshme, sepse në pas në dhejtës gjë e parë që të gjithë shqiptarë të turën të shonin, ishte uria fiziologike. Filluan ndryshuan me nutë dhe ke bëri që u trashën gjithë. Uria dytë ishte uria automjetit. Të gjithë blenë automjetit. Pasaj uria shto nga një katë, shkëto nga një katë, nga një tullë, nga një... banjot, po të më shtemi në fjallë tjetër. Pastaj pati një pjesë të evoluar, shoqërisë që donin kënaqësi shpirtërore, kënaqësi emocionale, mendore, pak më të rafinuara. Kjo na shtyu të thërristim, do të them, në kaos, pasionin e vjetër të lojës bridgjit që kishim pasur të fshehur azi. Edhe unë me kokrë e gjithë të gjithë këta që unë bëhe mëndë që luar në përzbore, në për ambjente, edhe bukra ishte kjo të Kozeta atyre, me që brigji luaj midis 4 vetave, pra nuk ishte sens gare, se nuk luaj vetëm e 4. Të gjithë që të kojë, unë këtë më thonin. Unë e kam qenë kampionë brigji Shqipërisë, dhe këtë shumë mirë. A ti provoj dhe njerë tjetër? Hajde, ti ke veni, në qëfë se e realisht kampioni, do dalë, shpër. Ske pasu një simace në atë ko. Kur filluam brigjin, dhe filluam me literaturë, me regula, unë bëra një si tip manuali, bëra tabelat, të orientoja, do më thëmë. Të them të drejten, këtu më hypi një, se tu është një sfit personale. Se unë atë kohë kisha fatin dhe dilja shumë një shtetit. Dhe unë lozja dhe jashtë. Dhe unë merja pjesën për këtu. Pra, a i bëllëfaqimi që më ngonte, kisha më dësin për ta jetuar. Unë atje kisha më dësin dhe shikoja nivelin tim profesional në raport me ata. Atëre kësa i hyra një sfide, dhe pse unë mos të bje një nivel të njëjt me ata ndaj dhe të një ekipi shqiptarë, se s'mjafton vetë në vetë, atë duhet bësh një ekip. Ekip. Atëre unë mora një fushat, të kej den sa kemi, neve mblidheshim dyre një javë, njërë loznin, bënim turne, kështë një ditë në javë, ishte vetëm leksione dhe provime. Provime. Po nuk e ke idenë që disiplina ka pasur. Si ishin të gjithë me kënaqësim për të mësuar. E dini që duhesh mësuar një gjë e tillë. Dhe unë prisja momenti kur të perceptoja që ekipi im kishte arritur në një nivel të kënaqshëm, që ta çoja, ta përballoja, ta ballafaqoja me botën e huaj që unë e dija se ç'të niveli ishin. Dhe kjo punë u bë për plot 4 vjet ose 3 vjet, nga 2004 deri në 2007. Është bërë një punë intensive, domethënë përgatitje servitore tekniko-taktike.
Po pastaj që dothe, ballafaqimin përmjet një kampionati shqiptar, cila ishte rruga për të shkuar jashtë pastaj zyrtarisht, jo vetëm në përmjet burimeve personale që mund të kishit ju më përpara? Kryesisht ka qenë burime personale, thjesht pasionale, që unë i kam antarët, më thëmë, jo se janë bosa, po janë... Jo, nuk flasë për burimet financiare, flasë për rrugët, rruga për të, rruga për të shkuar në... Bëm antarësimin, okay. Bëm antarët Federatës Europianet Brigjit. Pastaj, në finishtë, bëm këtu në Shqipëri, morëm të drejtën nga Ministria e... Pastaj, bëm antarët Komitetit Olimpik Shqiptar, pastaj bëm kërkesën dhe hy u bëm pjesë e Federatës Europianet Brigjit, pastaj bëm pjesë dhe Federatës Botërore Brigjit. Kur bësh antar me këto që paguan një fit të caktuar, vjetore, ata kanë programin pastaj. Si mas programit, ti zgjedh ku do të shkosh, dhe ne kryesisht për arsye kostosh, kemi zgjedhur këto vendet sa më të afërta, se ato të largëta nuk... Dhe kemi vajtur shumë të mobilizuar, shumë të kulmi për shumë është në 2008, imagino, deri në 2007 ne ishim studenta. Në 2007 marrëm pjesë në 6 kompeticione ndërkombëtare. Ishte një dalldi kështu, dhe çuditërisht kemi dalë mirë. Dhe në 2008 marrëm pjesë në një kampionat botëror. Personazhet e famshëm të biznesit, të cilët janë influencues me emrin dhe brendin e tyre sot në botë. Cilët janë? Ndoshta kam gabimë, më duket se Bill Gates luan të bridge. Bill Gates është i çmendur mas bridge-it. Bill është dhe aktiv. Ka partnere, kur lozë në kompeticion zyrtare, lozë me një femër që është kampion e Amerikës, le të themi. Kurse kështu për qef, lozë me bosin tjetër, me bankierin e parë të Amerikës, Warren Buffett, lozin të dy, ka shumë video në internet, po të futesh këta duke lozër, Bill e unë, kam fatin në base mund të jem nga të rallë, ose i vetëmi shqiptarë që dy heri kam dhëndorën Bill Gatesit, jo për një meritime personale, po më ka qënuar... Po shkatë të mjedisë të përbashkë të bridgjë. Gjë e parë që bëjmë në tavolinë, jepet për shëndetën në mund, kundërshtarët. Pra është pjesë regulores, nuk ka këtu të angrëllëqe të tipit të origjinës apo të asaj që përfajson. Është detyrë një lojtari të bridgjë që të përshëndes kundërshtarin. Etika e veshjes. Një skuadrë duhet jetë me polo të tilë, me begjin të tilë, me... Nuk ka të unë vi me Armani, ti vi me Versace, me Louis Bridge. Ka një kod të caktuar Bridge. Bili atë të them të drejtën dhe një diçka që është imje personale, që në pjesën e infrastrukturës, do me thënë e superstrukturës, do me thënë në qarqet e udheqes botërore të Bridge-it, sa e bën asamblet ose këto... galat që bën këto, që dytëruar që kosh me smoking. Unë era parë që bleva smoking jetën time, sepse papionin, se së mishdashur një jetën time, por du të bleja që koja për bridgjin, sepse... Sa i thonë të ta mbledh bridgjin me papionin? Ja, për ka një arsye që e lidh pra me aristokracin, ka... Se ka prej ardhjen të tilë, do më thonë, ishkon sepse ka prej ardhjen të tilë. Ndërkohë, kam lexuar një artikull tuaj, ku ju keni renditur disa elemente, po themi, që mund të përshkruanin bridge, një për të cilave ishte është stiljetese, të bëhet si një rutin e ëmbël, periodike. Tashti, do të flasim si që nga këndri psikologjik. Aty e kemi qefin. Në një shoqëri, të themi, pa shumë vlera dhe pa shumë oferta intelektualit, si së shoqëria shqiptare, ku kryesisht predominon vetëm konsumi gastronomiko material dhe shumë pak a i intelektual e shpirtëror, pjesa e evoluar e shoqërisë vuan për të pasur pika referimi sociale të kohës së lirë që ka. Dhe ti nuk e ke idenë, Kozeta, se sa e rëndësishme është për shëndetin mendor të kesh dy piketa të sigurta gjatë javës që ti të vjen e hëna dhe e entja, që ti e di që do të kosh me 30, 20, 50, 60 veta që janë të nivellit tënë dhe do bashkosh për një gjithë që të gjithë e dashurojmë. Të kryon një temporitëm në hesurin e ditës, pra ti nuk ndihesh kur bosh, edhe në i ditë që i mërzitur,
ç'o këtë ditë, sot pastaj të primë se nesër kom brigjin. Hop, këtë karikon më njerë. Këtë shumë rrallë veta e kanë. Njerëzit shkojnë zakonisht në rutinë tek kënaqësitë e tyre, jo se kanë të paraprogramuar. Ose vazhdojnë të njëjtin rutinë përditshme që për hir të zakonit e quajnë kënaqësi qef, por brenda tyre është as pak qef, sepse shkosh për ditë ke kafja, të bosh po të njëjtat muhabete, pish po të njëjtat gjone, tash po të njëjtat gjone. Me të njëjtat persona, unë nuk e di se si mund të quhet qef kjo gjë, po. Është edukatë dhe edukim, ka thënë Koço, është sport, është shoqërizim për cilin po flisnim, është përballje. Është zhvillim i aftësisë, është prestigj, është ushtrim mendor, është shëndet, është një palestër e pashoqje e trurit. Është aventurë, është sfidë, është performancë, është formim personaliteti, është zbavitje, është magjepsje, është pafundshmëri, është jetë gjatësi, është sfidë mendore, është shumë trajtshmëri shpërblimi. Yes. Është përgatitje, është universalitet, është argëtim. Në fund të ditës, në të gjithë rrëmujën që çdo njeri jeton në jetën e vet të përditshme, sepse është ngarkuar me profesionin, sepse është ngarkuar me kontratat e qiras të kredis, të fëmijës që nuk do të shkojnë në shkollë, të mira problemeve që... Do të japim shëmbullt. Kemi ne në jetën tonë përditshme, në fund ditës është argëtim. Shumicën e personave që unë kam në unë, që janë të federata e Brigjit, janë o njerëz me biznese të rëndësishme, o njerëz me punë të rëndësishme. Që të them të drejten, gjatë javës, kishë në penjime goxha stresante me fjenë. Dhe unë shikoja, njëre e kolloznim të premteve, Kozeta, këta vinin të premte në darkë të cfilitur nga gjithë kërkesa e vore e punve që kishim. Cfiliteshin duke lojtër brigjë, se brigjë kërkon shohë mendim, dhe në fund ishin të shlodhur, si gjethi. Pra, shkarkonin. Kjo është ajo apagamento që thonë italianët, do më që brigjë të jepë. Kurse si formulë që do të thoja unë këshu, që ta kuptojnë dhe si të mos breziri, dhe më thëmë. Po themi që kënë njërzore ka tre rezultante thelpsore, është ajo fiziologike, është ajo mendoria, është ajo spiritualia, shpirtërori. Që ose do të vendosim një si matëse pa nuanca sensuale, le themi orgazmën si një si matëse të aktiviteteve në të tre fushat, ose si klimaksin e realizimit në të tre fushat, brigji nuk ka të bëjmë me këtë fiziologiken, ato ja kemi lënë gjithë turmave, gjithë një organizëm fiziologik e bënd dhe mio dhe qeni dhe lopa. Dhe... Ne jemi njerëz, atëherë ne duhet të jemi ekzigjent në këto dy të tjerat, përsa i përket klimaksit, orgazmës, mendore dhe asajt emocionale, Brigjit i e për shumë me pash. Pa nuk e ke idejnë se qarë. Atere, linë pytja. Ky popull do vazhdoj akoma të kënaqet duke hongër pizza dhe bërdzolla, duke pi birë, se të se... është shëshëri konsumiste, ende e uritur, kemi thënë njërë që një tru dhe një shpirt i ushqyer mirë funksionon jashtë zakonisht me mirë se sa një stomak i ushqyer mirë. Pra ne dhe së funksionën gjonat, së ne pëmbë stomaku një jemi të lidhë me gjonat. Ne nuk kemi dhe shumë kohë në dispozicion, dhe është gjithmonë ajo që ndodhë në bisedat tona radiofonike apo televizive, por ndërko që unë kisha përgatituar të insertin e shkurtër përsa i përket shqiptarve në kohëra që kanë luajtur bridge, unë mesoj që pavarësisht se mund mos jenë njerëzit e sotëm publik që lozin bridge, diku në mes vitesh 2000 për shembull kur është themeluar federata, mund këtë pasur shqiptarë të njohur të cilat kanë luajtur bridge-in, të politikës, të biznesit, të kush ka qenë, ka pasur ndonjë nga këta? Këta pra ishte Emin Mëshliu, Bile Emin Mëshliu që ka qenë zëvëndës ministri i ndërtimit, në atë kohë, dhe bashkëtoj edhe zëvëndës ministri, Emini arriti dhe në atë pikë që të kuptosh pasionin e bridge-isteve. Ke parasysh, sigurisht që ke, ku ka qenë shtëpia e partisë? Kush nuk ka parasysh? Besi duhet të jem ndërprerësi para fundit që ka parasysh. Po një pallat me kullë të madhe. Atë e ka bërë Emin Mësliu. Emini që kur e projektoi, një sallë e projektoi vetëm për brigjin. Ka qenë salla jone, na e dhuroi ne, ta kishim vetëm për brigj, stra moderne. Vetëm për pasionin që kish pasur. Po është pak a shumë njëta gjë që ndodhë sot, vetëm se investitorët e sotëm nuk bëjnë më salat të tila, po bëjnë për shumbull prive, nga këto ku duhan të bëjnë bisedat e tyre intime, intelektuale,
të faturave të biznesit e të tjera. E që ti lidhim të dy gjërat, shkoj se është problemi Federata Studentore Botërore e Brigjit, duke u nisur nga një slogan i viteve 60-70, i rinis atëherë që ishte, është bërë dhe një këngë e famshme që ka titullin Sex and Drugs and Rock and Roll. Slogani i rinis i Brigjit, domethënë Federatës Studentore, është Sex, Bridge and Rock and Roll. Kjo të ishte më e mira, sepse do ishte dorë rinia nga varësia e drograve, të cilat tashmë janë konsideruar dhe si sëmundje kronike me pasoja të rikthyeshme, kështu që më mirë këtu tek Bridgji, se nuk rrezikojmë shëndetin fizik dhe kemi shumë në rregull dhe shëndetin mendor. Kështu që për rinin, fillimisht më vjen, e divi që më vjen çudi që lançoj si mesazh sot. Çuditërisht, në fillimet e viteve 2000, kishte pafund studenta dhe të rinj që vinin te shkolla e Brigjit që është pranë federatës, me një dëshirë për të mësuar. Nuk e di ç'ndodhi më pas që shkalafytyn u... Po sepse ndryshoi pak edhe koncepti për elitat, nëse më përpara koncepti i elitave ishte kush lexonte, kush dëgjonte muzikë, kush luante bukur me letra, tani është çfarë telefoni celular ke, çfarë çelësas makine ke dhe i përplas në tavolinë. Edhe kur të ndryshoi, kur të rikthehet edhe një herë koncepti për elitat dhe të jetë më i pranueshëm për veshin, për syt, për mendimin, për perceptimin, atëherë do bëhet gjë për mirë. Se unë jam edhe një çik si profet. Po nuhasësh këtë kohën që po vjen. Me këto regullat e reja botërore që përvendosin, harrojni këto lokalet dhe këto qefet e këto pabet e... E di si e bërë, e di si e the Samir po ju bëhet, pëse që kanë këto lokalet këto pabet? Jo Samir, unë jam kundështar absolut i kësa gjëje. Dakor, po, është njësoj se i toni që thamë në fillim. Është vendosur atje. Se bërë e këshu, harrojni, si me thënë, zemra malë mu bë, ashtu erdi toni në vesh. Atëherë çfarë bëron Robi kur shkon dot ke klubi? Vjen klubi tek ke Brigji. Pra më është mënyra më mirë për t'u argëtuar në të ardhmen, po dhe në të ardhmen kuptohet, po. Falenderoj shumë që ishe këtë pasdite me ne. Shumë faleminderit. Shpresoj të shihemi sërish, se do të kemi pafundësisht tema diskutimi, me zipres të takohemi në një moment tjetër për shembull për rinjën e Tiranës së viteve 70. Ajo do të jetë një ditë që do të përkasi të mërkurave, ku është një ditë e dedikuar retros, kujtimeve, se prandaj ka gjithë këto kaseta dhe vinyle këtu. Ka një arsye pse. Nuk janë kështu krejt palidhje të pakonceptuara regjisorialisht. Dhe ta ti di që atu e ajo të tek unë është palimit, kështu që... Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Faleminderit shumë, do të falenderoj Claudiana Shalën, Said Prizreni që ishin në pjesën e parë të programit, zotin Konstantin Kapoj, i cili mbylli me mua këtë transmetim sot, do të falenderoj shumë kolegët në regji. Të gjithë ata që punuan për realizimin e këtij programi në një orë një çerek, ne do të shihemi nesër me një tjetër panel, do të flasim për lojrat e fëmijërisë, për mënyrën se si jemi argëtuar përpara viteve 90, pas viteve 90. Do të flasim për bulevardin e Tiranës, i cili ka pasur ndryshime, për disa mund të jetë bulevardi i ditë vetveta, për disa është thjesht një nostalgji, kështu që do ta kemi mundësinë të diskutojmë nesër për më gjatë, edhe do të shihemi, do të jemi përsëri bashkë në shoqërinë e njëri tjetrit. Mirupafshim.